Edhe qytetarët po kërkojnë për policët e zhdukur. Qytetarët e komunës së Hanit e Lezit që nga mbrëmja janë duke i vazhduar kërkimet për gjetjen e policëve të cilët u aksidentuan 3 ditë më parë në rrugën Kaçanik Hani e Lezit. Qytetarët po i kërkojnë policët në pikën kufitare me Maqedoninë, ndërkohë që edhe FSK-ja dhe policia e shtetit tashmë janë nisur për në atë zonë. Njësitet e FSK-s së bashku me policinë e Kosovës ka disa ditë që janë duke vazhduar kërkimet për gjetjen e 2 policëve, të cilët janë zhdukur mbrëmjen e së shtunës në rrugën Kaçanik Hani e Lezit. 2 pjesëtarë të policisë së Kosovës, Malsor Shemseddin Dashi dhe Armen Mifail Trena, përfunduan në një humner mbi 100 metrëshe, duke rënë me makinë në rrjedhën e lumit Lebenicë.